bërë një traditë e bukur që pasi të shkruhet një libër, ndoshta krijuesi dhe shkruesi e ka të nevojshme që të ketë një kontakt të drejtë për drejtë me lexuesin. Jo vetëm si një sjellje ndaj krijuesit dhe si një sjellje ndaj krijimtarisë letrare, artistike, por mbi të gjitha si një komportim dhe si një verifikim i atyre ideve estetike që vetë krijuesi kërkon të përcjellë të të tjerët. Në teorinë të nxënës të mësuarit, të nxënës, kam në bazë leximin. Që gati për njeriu është diçka organike, jetësore, vitale. Pak muaj na duhen në fillim të jetës sonë për të lexuar, pastaj mësojmë për të lexuar, pak muaj na duhen, pastaj gjithë jetën lexojmë për të mësuar. Në dy tekstet që sot do të promovohen, vinë për para nesh dy autor me një përvojë të gjatë krijuese. I pari është Halil Rama, një gazetar me përvojë 4 dekada në shtypin dhe media në shkruar, i cili jo vetëm që ka një përvojë të gjatë krijuese, por ka një aftësi të rallë në përzgjedhjen e tematikës dhe në përkushtimin kulturor atë dhetar të ti. Veshori krijuese e Halilit është se din të zgjedhë dhe të përveshoj disa vlera humane. Kombet, shtetet jetojnë nga kontributi individuale, nga kontributi i fiseve. Nuk ka komb pa fise të shquara. Nuk ka fise pa individ të shquar. Në shoqëri dhe në ditët që jetojmë në kontekstin aktual, gjëja më e bukur që në mbledh sot është aftësia dhe dashamirësia, humaniteti i Halil Ramës dhe i bashkëpunëtorit të tij Sakip Sami për të vendosur një hierarki vlerash, një rend vlerash, rendi i vlerave humane në të cilat dhe për të cilat shoqëria jonë në këtë krizë besimi dhe morale e ka shumë të nevojshme. Qofta se ne bijem dakord që të nderojmë njerëzit tanë më të shquar të kombit, personalitetet tanë më të shquar, atëherë ne jemi të qetë dhe të pashtë me vetën tonë dhe me moralin tonë. Kjo është një fenomen dhe një dukuri estetike shumë pozitive që ngjallë ndjenja të bukura. Dhe këto natyrisht na vinë përmes dy autorëve, Halil Rama dhe Sakip Sami, të dy me një përvojë të gjatë krijuese dhe gazetareske dhe mediatike. Nuk janë librat e parë të tyre, tani ata kanë mjeshtrinë e tyre të shkruarit dhe atë, por do të flasin lektorët e tjerë më poshtë. Në emër të Halilit edhe të Sakipit, që në fillim dëshiroj të falenderoj këtë sallë të mrekullueshme, e cila përbohet nga personalitetet të shquara të politikës e diplomacisë, të fushave shkencore, kulturore, që kanë dhënë kontribute në të gjitha fushat e jetës, në kohë të luftës edhe të paqes, në kohë të demokracisë dhe në të gjitha kohët, vlerat e tyre janë sot të përshkruara më së miri në libër. Thash edhe një herë, gjëja më e bukur është që të bijem dakord që të nderojmë këta njerëz të cilët kanë dëshirën dhe promovojnë me vullnetin e tyre vlerat për të vendosur hierarkinë e vlerave. Kombi mbështetet mbi vlerat e saj, mbi kujtesën e saj historike. Ja japim fjalën redaktorit të librit, shkrimtarit dhe prozatorit, pedagog
në universitet dhe një nga krijuesit tanë më të shquar në fushën e tregimit, Zoti Andon Andoni. Ju përshëndes gjithë. Isha I sigurt që në këtë takim teksa vija tani në Përshi, e dija që do takoja plot miqe dhe shok, plot figurat e shquara të vendit, dhe më kujtua befas një historie vendlindjes time të largët që kur dasmat bëheshin në kohë shiu, thuej, nusja, nusja I pas kërkafshir, kazanët edhe tenxheret gjitha. Dhe ju siguroj që këto dy nuset I kanë fshirë të gjitha kazanët me kaq shumë dashuri, me kaq shumë pasion për letërsim dhe për ato që ka shkruan, sa që nuk ka se si të bëhet më ndryshe. Unë kam shkruar diçka të cilën do t'ja u referoj përsa I përket librit Alil Ramës, gjë për të cilën jam përgatitur më shumë, por paveçuar edhe Sakip Camin, një prej bashkëpunëtorëve tanë më të afër. Fakte dhe ngjarje historike të shkruara me dashuri njerëzore. Shumë emra, sa shumë vende dhe histori, sa shumë dashuri dhe mirënjohje për to, ka derdhur autori Alil Rama, gazetari mirënjohur, brenda faqeve të këtij libri, të cilën ne sot e promovojmë. Në një topografi dhe gjeografi që nga Shkodra, Dibra, Tirana, Korça, Durrësi, Përmeti, Këlcyra dhe Tepelena, dhe pse jo gjerë në Londër e Kanada, kur sjell nërmend në vëmendjet lexuesit Çidhnakun Lavdrim Krashi, të ngjitur me dinjitet në administratën britanike dhe poetin nga Okshtuni Hasan Moglica si frymëzues të kryeministrit kanadez. Autori këtij libri të merr prej dore në thonjza dhe të shëtit në përvende dhe ngjarje me histori të lavdishme. Aty janë, në përtymin e zjarit të luftrave dhe përpjekjeve të personazheve heronj të këtij libri, duke të grishur zemrën dhe shpirtin në kujtime dhe ndërime të këtjelta, plot respekt për legjendën e qëndresën e gjatë të luftës nacional shqiptare e në burgun komunist, generalin Rahman Përllaku, përfisin Ndreu, Hanku, Dauti, Nërgjoni të Dibrës, për Shllakun e Metin e Shkodrës dhe Malindin e Skraparit. Momentet e gjalla të historisë janë shumë, të rrethuar me trimëri nga Jehona e kohërave, por të thjesht deri në madhështi, vijnë e ulen pranë nesh me fakte, me ngjarje, me jetët e tyre përmes faqeve të këtij libri të Alil Ramës. Do ishte pak nëse libri do mbetej vetëm në këto 70 vite luftë që nga ajo e Dibrës së viteve 20 dhe deri sot në vitet 90, pa përfshirë edhe disa faqe në thonjza të qeta e të paqta, siç janë ato për veprat dhe emrat e plot prej mëtonjësve të vetë autorit në këtë libër, që vijnë sa në formën e intervistave, portreteve letrare, eseve që I japin librit një dimension të veçantë. Nuk është zorë të ndjesh se dashuria është ai motiv që ka rrukullisur njëra pas tjetër në faqe të këtij libri për Teodor Laçon, Arjan Sarovën, Shaqir Xhvelajn, Lutfi Hankun, Rahman Përllakun, Skënder Calën, Naim Berishën, Shefki Karadakun, e të tjerë e të tjerë. Janë shumë. Dhe ndoshta mua si shkrues të këtyre radhëve, të papërmendurit mund të më zemërohen, por autorit të tij Alil Ramës jo. Ai ka renditur në këtë libër me kaq shumë mirënjohje dhe dashuri, sepse më së pari I ka renditur në shpirtin e tij krijues, njerëzor dhe falendërues. Ju kthehem faqeve të tij herë në krye, herë në fund, duke qëndruar nëpër to e nuk gjej dot asgjë të lajthitur, më thonjza, për nga vlerat e letrares dhe historikes të përqasura në këtë libër. Shumë do doja përpara se libri të shtypej të hidhja edhe unë pak skrip, duke bërë ndonjë vërejtja sugjerim për autorin, por s'mundem. Me të vërtet, libri është konceptuar si një koncert I madh muzikor, ai I luftës, I jetës, I përpjekjeve njerëzore, ku gjen nga të gjitha instrumentet që nga pederit tamtameve, lufta e Dibrës në thonjza, e viteve 20, Islam Dautin, Besim Dërgjonin, Isat Taren, pianot dhe violinat qibare, me rëfimet për Lutfi Hankun, Hasan Metin, dhe deri tek ndonjë lahuta fyll, shkrime kritike për librat e Karadakut dhe të Naim Berishës,
të gjitha të domosdoshme në një koncert të tillë kaq të madh vokal. Me librin e ri Memoria historike e kombit, ai pa frikë ka veshur edhe mantelin e historianit. Vetë libri në pjesët më të mëdha të tij të sugjeron data, ngjarje, personazhe dhe histori që do të jenë burim referencash për të ardhmen. E ç'është një libër në fund të fundit kur vjen në dorën e lexuesit me kujdesin e përkushtimin e shkruesit që të sjellë të dhëna ngjarjes historike, shesh beteja dhe dashuri përmes tyre, data dhe vende, fusha dhe male, rrugë dhe kodrina me plot dashuri mbuluar, emra njerëzish të njohur dhe më pak të njohur, heronjë të shkuarës dhe të ditës me mirënjohje dhe dashuri mbështjellë, shpresë për të ardhmen është dhe përsëri dashuri përmes saj. Ky libër i Alil Ramës, Memoria historike e kombit, gjet udhën e lexuesit sa më shpejt. Meqense kemi dy tekste në librin e dytë, monografi që i kushtohet familjes së madhe Kazazi, një familje me shumë tradita, dhe të ja japim fjallën zotit Gjemal Meshi, studius, mjeshtër i madhë, për të bërë një recenzë, pastaj të vazhdojmë me diskutimet e tjera të lira. Ju falenderojmë ju si pjesë marrës, gjithë auditorin dhe organizatorët të kësaj dhe përmitarije promovuese të këtyre dy librave. Unë kam pas rastin e mirë që të marrë pjesë në redaktimin e këtij botimi që u kushtohet Kazazëve të Durrësit. Edhe me kënaqësi kam konstatuar se ky libër duhet patjetër duhet përgatitur dhe duhet botuar ashtu siç u arrit me përpjekjet e bashkautorëve edhe me mendimin e familjes Kazazi, sepse ka shumë familje të shquara të vendit ton, të cilët të partë të tyne kanë shkruar histori dhe pasardhësit nuk tregojnë në nivelin ose në interesimin e pasqyruar ato në një botim të vlefshëm për interesat e lexuesve, studiosëve, për interesat e brezit të ri. Faleminderit për të dy recenzat që ishin mjaft profesionale. Është vërtet kanë një të përbashkët të dy librat, kanë një të përbashkët filozofinë dhe krenarinë kombëtare. Estetikisht është ndjenja e krenarisë kombëtare që ju udhëheq të dy librat. Në fjallën për shëndetëse dëshiroj, nuk di nëse do të na përshëndesë do ishte mirë për salën, nga president Alfred Majsiu di fjallë do ishte ndërë për... Një falënderit për ftesën, sigurisht është një kënaqësi të takoj shumë miqet njohur, dhe më duket tema shumë interesante këtyre librave, sepse ne jemi vend, jemi komp, që në historinë tonë kemi vojtë shumë. Dhe sot e kësaj dite, akoma jemi të shpërndarë, si të odi fjale vjetër, si zdojt e korbit. Dhe pikrisht përkujtimi i figurave tila, i njerëzve që kanë kontribuar për kombin, që kanë hedhë themelit e një Shqipëriet për sotme, është vërtet një punë shumë e lavdërueshme, punë shumë e mirë, dhe një punë që ju vlem brezëve që vinë. Sepse asnjëri nga ne, qoftë nuk di nga ka ardhur, nuk di ku të shkoj. As i komb qoftë i madh apo i vogël në botë, po nuk di se nga vjen e ka të vështirë të shohë rrugën më para. Dhe unë shpresoj dhe besoj që këto libra, rinia, sepse fund e fundi, ajo është një ardhmja e çdo kombi, e çdo populli, t'i lexoj, t'i njohi dhe të nxjerrë nga ato mësime që i duhen, që janë të rëndësishme për këto. Ju faleminderit. Faleminderit. Alil Rama në librin e tij të parë ka mjaft figura të shquara. Ata janë shëmbëlltyra të mrekullueshme të krenarisë sonë kombëtare, por
i kemi midis nesh. Tani nuk është Halili që flet me librin e tij, po do të thrasim një personazh që të flas, personazh të librit që do të flas me gojen e tij. Dhe bëhet fjalë për një nga emblemat e krenarisë sonë kombëtare, heroi i popullit, general Ramon Barllaku. Librat janë shkruar, ka të bëjnë me historinë e vendit tonë, ka të bëjnë me historinë e personaliteteve dhe të njerëzve që kanë kontribuar në interes të kombit e të dheut. Se historia shkruhet dhe bëhet nga njerëzit. Dhe kur lihen njerëzit me njën, historia nuk është e vërtet. Dhe Halili, Sakipi, kanë bërë një punë dhe vazhdojnë të bëjnë një punë në interes të historisë, në kujtim të figurave historike që i kanë shërbyer atë dheut dhe komit tyre. Fillimisht ju përshëndes të gjithë dhe faleminderit që ardhët sot, por padyshim gjithçka për ata që merren me leximin, çdo botim libri, çdo ditë që promovohet një libër, unë them që është një ditë e shënuar. Është një ditë e shënuar sepse i jepet në dorë një histori. Dhe autorët prekohësh me shumë përkushtim kanë punuar me shumë seriozitet, me shumë dashuri për personazhe të veçantë, të cilët janë emra të veçantë në historinë e çdo qyteti dhe kështu në historinë e Shqipërisë. Pra duke patur kështu në libër të gjithë së bashku, pasurohet edhe ana, jo vetëm ana ideore, pa edhe ana shpirtërore së cilit, duke i njohur këto njerëz me këtë veprimtari të shjuar në interes të kombit. Pra janë libra të cilat nderojnë çdo bibliotekë. Në çdo bibliotekë në shtëpi që do të ketë këto libra, është një vlerë që ka secili në shtëpinë e tij. Dhe ko mas kohë, duke çfletuar këto libra, mëson me të vërtet historinë e Shqipërisë dhe kështu, duke menduar që të rrit ata që duhet lexojnë më tepër, dhe të vazhdojnë pikërisht këtë rrugë, rrugën e prosperitetit, për të kontribuar dhe ata brez mas brezi, për të nderuar këta njerëz, por dhe në shembullin e tyre të kenë edhe ata veprimtarinë e tyre. Nuk është hera parë që të paktën unë marr pjesë në promovim e librash dhe kam kënaqësinë që edhe sot ndodhem në këtë promovim të librave të Halil Ramës. Është tepër i njohur, nuk do të flas më gjatë sepse u than vlerat, por ndoshta e kam thënë edhe herë tjetër, por nuk e di sepse edhe unë kam qejf ta përsëris, që kur themi nuk është e rastit që fjala dibër rrimën bukur me fjallën liber. Kështu që kam bështypin se kur gjithë dhe branit shkrujnë. Kështu, por dhe është... por e rëndësishme është që kam se për qëfar shkrujnë. Pra kam një histori. Dhe unë kam kënajsin tjetër që jo vetëm dhe branë që shkrujnë për dhe branët, por tashme ata kanë hyrë të vërshojnë edhe në për qytete të tjera. Pra kontributin e tyre e japin edhe për emrat të shquar të historisë të Shqipërisë në për qytete dhe vende të ndryshme. Unë jam Lule Nela, vim nga familja Nela e Kuksit. Për sot, me që unë jam njohur paka shumë me librin që profesor Halili nga ka sjell bashkë me Sakip Sami, unë kam zgjedhur në fakt me rast me që tani është prag festa e 7 marsit, kam zgjedhë një nga personazhet, pavarësisht aty ka shumë nga personazhet që janë nderuar e të respektuar nga gjithë kombi jonë, por unë kam zgjedhur që me që është një rast shumë i veçantë në fakt, për familjen e Hasan Metit nga Shkodra Vaudejës. Atëherë, po ju njoh pak me historinë dhe pastaj do flas dy fjalë për shkrimtarët. Hasan Meti vjen nga një është familje e nderuar, e cila vjen nga Vaudejës Shkodër, të cilët për vite me radhë sakrifikuan veten dhe familjen e tyre për të liruar shtëpinë e tyre në
shkëmbim, do me thënë, të, për të përdorur me për qëllime mësimi. Mirë po, ajo nuk, në fakt nuk ishte një dëshirë, sepse si gjithë familjet e tjera ato i nxorën nga sistemi komunist, i nxorën nga shtëpia, dhe ato u detyruan që të jetojnë për vite, vite me radhë në për farefisë të tyre. Kështu deshi fati që nipi faktikisht i Hasanit, tani ndodhet edhe në sallën tonë, që të bëhej një mësus, si që tha edhe vetë, një mësus dhe jo një arsimtar, sepse arsimtarët do të thotë thjesht arsimohesh, kurse mësues është tinglon më ndryshe të mësosh, të dish kuptimin e fjalës mësues. Pra ta duash profesionin tëndë edhe jo thjesht të mendosh për një rrobë që do të vi në fund të muajit. Për shkak të kontributit të ti te për të vyer, ai edhe sot merr falënderimet dhe nga ish studentët dhe nga kolegët ku ka punuar. Në fakt, po bëhet plot një vit që me 7 mars ai ka dalur në pension, por kjo nuk është se e ka penalizuar, sepse ai edhe sot e ndjen shumë të afër veten, domethënë me kolegët, me shokët, me miqt, me studentët të cilët akoma i mbajnë kontaktet e lidhura me të. Autori i sjell skenat e rrëfimit dhe situatat që janë dhe do të mbeten gjallë në imagjinatën e lexuesit. Për shkak se këto janë disa nga të gjitha shkrimet brenda librave, jo vetëm kjo histori, por edhe historitë e tjera, sillen të mishëruara me një gjallëri të jashtëzakonshme. Ato të dy këto shkrimtarë në të gjitha shkrimet e tyre përcjellin me mjeshtëri të vërtet prej tregimtarit dhe historiani. Ai e ruan lexuesin për të mos rënë në turbinën e të rëndomtës artistike, që të qëndrojë gjithnjë në përndjekje të jashtëzakonshme. Ai nuk është i rrafshët apo dhe një dimensional, por i ndërtuar nga të gjitha pikpamjet me mjeshtëri, i besueshëm për të tërhequr lexuesin në situata jetësore dhe të paimagjinueshme. Halil Rahma dhe Sakit Sami janë një shembull të gjeniut real dhe autentik, duke hequr shumë lente për të gjithë ato persona që tashmë nuk e shohin në realitetin ashtu siç ishte në të vërtetë. Faleminderit. Uroj së pari autorët. Kanë shumë kënaqësi që jam këtu për dy libra që flasin për historinë. Natyrisht nuk do them në një gjë të veçantë, po të flas dy fjalë për historinë dhe vlerësimin e saj nga unë, se më merr mendja të gjithë jemi mbledh këtu e kemi këtë gjë të përbashkët. Mua m'pëlqen shumë historia dhe po doja të tregoj një sekret vogël. Kam rreth 2 vjet që jemi në opozitë, që vetëm histori lexoj tani, nuk e di se pse. Ndoshta kjo prirje që na bashkon këtu, ndoshta edukata, ndoshta historia që ka kalu populli që na bën që gjithmonë ndjejmë se duhet lexojmë. Kështu që me këtë ndjesi, me këtë vedije, vlerësoj shumë librat që shkruan për historinë. Çdo histori njerëzore, natyrisht e njerëzve të veçantë, të cilët kanë bërë diçka për qytetin, për krahinën, për fshatin, për vendin e tyre, meriton që të shkruhet diku, edhe në rastin kur nuk meriton, ose nuk arrihet shkruhet, duhet të flitet dhe të përsërit aq shpesh sa që të lexohet me vesh, apo të kaloj nga një gojdhan të tjetër, nga një brez të tjetër. Pra ideja është historia bën mirë që të ngulitet brezove të ri, gjithnjë më shumë. Për fat keq, në historinë e vendit tonë kemi ende figura për zbuluar, dhe prandaj vlerësoj libra si ky. Vërtet, ata për cilët flitet në libër, nuk është se dëgjohen për herë të parë dhe thuhen nëpërmjet këtij libri, po historia jonë ka pasur shtrembrime të tilla sa që ka ende shumë figura, shumë ngjarje, shumë heroizma, shumë njerëz qendrestar që kanë dhënë shumë dhe ende flen diku në memorie janë. Po kjo memorie është mirë që të shpalosë edhe në libra si këto dy autorëve, Cakipit dhe Talilit. Dhe me këtë mesazh kam dëshirë që jo vetëm dy autorët të nxis aq sa mund dhe mund të vazhdojnë të shkruajnë këtë rrugë, po të rregjin pas tyre edhe njerëz të tjerë. Dhe ndoshta në këto vite që vijnë dhe unë do të bëj diçka për këtë rrym të historisë dhe kërkoj që ta bëj kushdo që mundet. Edhe nëse nuk e bën vetë të nxisi, të tregoj një histori që ky vend plotësoj boshllëqet që kanë histori, sepse fëmijët tan, nipat tan, mbesat tona, nëse nuk kthejnë kokën pas, kujtojnë historinë, ta mbajnë mend, nuk mundet të ecin para se janë destinuar të përsërisin gabimet që kemi bërë në të kaluarën. Kemi bërë dhe gabime siç bën çdo komp, po që fatkeqësisht ndonjëherë dhe më lejoni të flas pak fare pak si politikan, bëjmë dhe sot, vazhdojmë akoma, por energjitë dhe mendja e këtij populli janë tilla që do të din ta përshpejtojnë rrugën e ecjes së tyre përpara. Faleminderit, urime, suksese të tjera.
Frankët. Është një familje me një histori të rrallë. Pas tij vjen i biri Hamdi Kazazi, ish kryetari i Këshillit Antifashist Nacional Shërimtar, i cili i bëri ball pushtuesve fashistë dhe nazistë, provoi torturat më të rënda të atij sistemi. Po në atë linjë vjen edhe djali i Hamdiut Veseli, i cili arriti të marrë një bursë për studime në Austri dhe nuk arriti që të kthehej më në vendin e tij. Atje ndërtoi familjen, atje u bë i famshëm si një inxhinier i ndërtimit orave dhe sot familja e tij është një familje dinjitoze në kontinentin e largët në Australi. Po në këtë linjë, në këtë familje, vjen edhe legjenda e atletikës shqiptare, mjeshtri i sportit Ruf Kazazi, të cilin e patëm sot midis nesh. Gjithë rastin ta falenderoj Rufin për kontributin që dha në botimin e këtyre librave. Gjithashtu, premtoj se në të ardhmen unë do t'i kushtojmë përsëri edhe botime të reja do të kem edhe në këtë vit. Sa kohë është dashur që të bëni këto tre libra? Për këto tre libra un kam një periudhë një harë kohor prej 5 vitesh që studioj, lumtoj në për arkivat tonë dhe të Prishtinës, takoj njerëz, takoj personazhe, vjel dhe perceptoj prej tyre dhe më në fund zgjedh atë që i duhet lexuesit. Atë për të përshuar tek lexuesi domosdoshmërinë e vlerave të historisë tonë, të traditës sonë kombëtare dhe për të mos harruar amanetin e të parëve, kombin. Ju përmend disa fakte për sa i përket personazheve. Këto janë fakte të mbledhura nga arkiva apo janë thjesht shumica nga këto janë burime arkivore, marrë në arkivin e shtetit, marrë në arkivin e Akademisë Shkencave të Prishtinës, marrë pranë muzeve të Durrësit, të Dibrës dhe të Tiranës, por ka edhe duke i referuar këtyre burimeve kemi takuar dhe personazhe real për të bërë sa më të vërtet dhe sa më cilësor dhe sa më të besueshëm. Faleminderit. Faleminderit nga ju.